Zhvesh biznesmenët konsuj në Tiranë, ju heq targat diplomatike, Gencakaj me dorë të fortë. Gencakaj ka njoftuar një tjetër vendim nga ana institucionit që drejton. Si pas ti të pakton, 38 konsuj nderi nuk do të lëvizin më me targat diplomatike, por do të pajisen me shenjat të zakonshme. Ju njoftoj se kam vendosur për marjen e masës tjetër. Të domosdoshme, ka ardhur koha të bëjmë një praktik. Jemi një vend në botë që kemi plot 38 konsuj nderi që operojnë me targat diplomatike. Bëhet fjalë për biznesmen të ndryshëm që janë ngarkuar në Shqipëri, si konsuj nderi dhe qarkullojnë me privilegje të caktuara diplomatike. Shqipëria edhe një herë theksoi, është nderuar të ketë këta konsuj këtu. Konsujt e nderit, pavarësisht nga shtetësia, përdorin një automjet i cili do të pajiset me një targ të zakonshme kombëtare. Me përulësinë dhe keqardhjen për këtë veprim, informoi këta persona se do të pajisen me targën ovale. Unë informoi po ashtu në bashkëpunim me Ministrinë e Brendshme dhe Transporteve do të veprohet në eficiencë të plotë që targat në fjalë të dalin jashtë përdorimit. Jemi të përgatitur për një mas tjetër, fuqizimin e pasaportës diplomatike shqiptare, ka thënë ai.